Pas ditën e djeshme në ambientet e Dimitrajit Gogës në Flak u zhvillua takimi ndërmjet Teuta Basket dhe Goga Basket në kuadër të kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj. Gjatë kësaj ndeshje Teuta zhvilloi lojë individuale dhe u paraqit dobët në mbrojtje dhe me gabime. Kjo u shfrytëzua nga kundërshtari i cili e fitoi takimin me rezultatin 79-63. Pas mbylljes së dy fazave të para, ekipi përfaqësues i qytetit Teuta Basket vjen të mbetet në vendin e dytë. Faza e tretë e kampionatit kombëtar të basketbollit për meshkuj do të rifillojë në datën 5 maj.